Për Partinë e Lirisë, arrestimet e një dite më parë të dy drejtorëve të Bashkisë Tiranë janë tregue si një drejtësie me regji. Në një konferencë për mediat, sekretari i përgjithshëm Dedi Blushi deklaroi se dy drejtorët janë vetë ofruar për t'u bërë kurban që të shpëtojnë kryebashkiakun Erjon Veliaj. Sipas Blushit, pa arrestimin e Veliajt nuk ka drejtësi. Drejtësia me regji bëri dje sikur arrestoi dy drejtorë dhe disa zyrtarë të lartë të Bashkisë së Tiranës, të cilët janë vetë ofruar të bëjnë burg në emër të Erjon Veliaj. Krimi i vjedhjes me inceneratorin inekzistent ka emër dhe mbiemër dhe ai është vetëm Erjon Veliaj. Është kjo firmë këtu, të cilën Erjon Veliaj nuk mund t'i shmange dot. Erjon Veliaj të merret i pandehur si një nga ideatorët, përfituesit kryesor të kësaj mega afere. Ndërkohë, Blushi denoncoi edhe refuzimin që Këshilli Bashkiak i bëri propozimit të Partisë së Lirisë për vendosjen e memorialit të Ardit Gjoklës në lënd fillin e Sharrës. Është rrëzuar propozimi i Partisë së Lirisë për vendosjen e një memoriali në lënd fillin e Sharrës, pikërisht për të ndjerin Ardit Gjoklaj, një vend krimi sepse aty edhe sot e kësaj dite konsumohet një krim shumë i rëndë, sikundër është pagesa për një shërbim i cili nuk kryhet. Akuza në drejtim të Këshillit Bashkiak hodhi dhe këshilltari e Partisë së Lirisë Silva Caka, e cila denoncoi vendimarrjet në mbledhjen e një dite më parë, sa i takon rritjes së tarifës së ushqimit në Kopshtë dhe Çerdhe, si dhe aferon me Eko Tiranën.